Një ditë pasi policia ndaloi 12 autobuz me shqiptarë të cilët kishin për qëllim nisjen e tyre drejt Italisë e më pas drejt Gjermanisë. Ministri i Brendshëm Sejmir Tahiri dhe ambasadori gjerman Helmut Hoffmann janë nisur drejt Vlorës ku kanë zhvilluar një takim me drejtorinë e policisë së këtij qyteti. Denn bei der illegalen Migration nach Deutschland handelt es sich um eine Angelegenheit, die wir natürlich mit sehr großer Aufmerksamkeit und auch mit Sorge. Çështja e emigrimit ilegal është një çështje që ne ndjekim me interes të veçantë. Dhe në fakt, numri azil kërkuesve shqiptar që nga tetori i këtij viti është 10 fishuar. Ditën e djeshme patëm rastin të ndiqnim një zhvillim dramatik ku qindra persona udhëtonin drejt Gjermanisë. E gjitha kjo bazohej në një thashë them se ata që do të shkonin brenda vitit në Gjermani do të përfitonin punë dhe azil. Ne jemi krenar që japim azil politik dhe u vim në ndihmë njerëzve, por Gjermania nuk jep azil ekonomik. Është e papërgjeshme të gënjesh njerëzit që mund të përfitojnë këtë azil dhe t'i çosh deri aty sa të shesin pronën dhe bagtit. E përsëris edhe një herë, të gjithë ata që kanë shkuar në Gjermani për të marrë azil ekonomik do të kthehen prapa. Ndërsa ministri i Brendshëm Sejmir Tahiri deklaroi se qeveria është e angazhuar të luftojë emigrimin ilegal dhe kërkoi ndihmën e qytetarëve të denoncojnë raste si Ajis Eintes në Vlorë. Policia po zhvillon hetime të plota, cilat nuk janë përqendruar vetëm në Vlorë, por në disa qarqe të vendit. Deri tani janë 5 qytetarë të arrestuar, ndërkohë që hetimet vazhdojnë. Unë do inkurajoja qytetarët të denoncojnë mashtruesit ose organizatorët e kësaj sipërmarrje të shmendur. Policia e këtij qyteti deklaron se ka vënë pranga 5 persona me akuzën e ndihmës së kalimit të paligjshëm të kufirit si dhe falsifikim dokumentesh. Mes të arrestuarve është edhe administratori i Agjencisë së Udhëtimeve Ndërkombëtare Agimi Travel, shtetasia Agim Muçaj.